Kryedemokrati Sali Berisha akuzoi kreun e qeverisë Edi Rama dhe Bashën se heshtën për skandalin me Gonigall. Më 11 shkurt, Berisha paralajmëroi protest masive. Protesta u mbështeti edhe nga Ilir Meta. Ministri I Brendshëm Bledi Çuçi mohoi të ketë takuar ish agentin e FBI-s Charles McGonigal gjatë vizitave të këtij të fundit në Shqipëri. Por për të, nuk ka asgjë jo normale për takimet e kreut të qeverisë me ish agentin pa lajmëruar ambasadën amerikane në vend. Një 30 vjeçare ka ndruar jetën në maternitetin e ri Koço Glozheni në kryeqytet 4 ditë pasi lindi fëmijën. Familjarët akuzojnë mjekët për neglizhencë, ndërsa spitali e mohon. Banka e Shqipërisë vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë të interesit në nivelin e 2.75%. Në një konferencë për mediat, guvernatori I Bankës së Shqipërisë Gent Seiko tha se inflacioni do të ulet gradualisht përgjatë vitit 2023. Nga kjo e mërkur, një zbatimi I hartës së regjisore, qytetarët do të kenë akses vetëm në dy gjykata administrative dhe një apeli. Kryetaria e KLG-s, Naureta Lagami, tha se zbatimi I hartës gjyqësore do të mundësoj akses qytetarëve në drejtësi.